Hec ta këtu. Shoot. Hec. Shoot. Urdhno, urdhno. Shuj tash ti. Urdhno. Veç pak zotin, falni. Cili pishtinet ka rre? Kallzoj policit cili pishtinet ka rre? Naim? Pse be burrë, qysh bre këngëtari thun vetit me dal me rre shikën të shkolla aty? Jo, mërën, jo. Kush e ka rre këto? Po kjo tha mësuese, tha, është tani mësues pak i shkurt, tha flokët e rame, shto tha këngëtar është, qysh bën Naim? Këngëtar edhe flokët e rame, po veç mësusja. Po, ja, mësues, a ka rre shikë, më i kallzo mu një herë. Jo, A, a, Profesor, profesor, më së të tash, ja tash jemi policin, profesor i muzikës, si thun vetit këngëtar, po, me orë shika mua në kun polici se e ke rre nxonësën, po orë më profesor, a është të vërtet se e ke rre nxonësën? A tha merr me që kom re unë? Po është, kjo ka ardhur në kun polici, zotni. Jo, jo, unë se kom re, po kjo e ka re vetë vetë vetë. E pse kjo ka rre Se vetën? nuk mësojnë. Ah, e kur nuk rre, kur nuk mëson rreni. Rreni. Nga, do të fëmin do të më rre thu për thonë deti më shtot pik pik. Ja, ja, more. Yeah. Bravo. Me rrejt, bravo. Ja, se zonca tun pa i rre ka pak me thu për zban. Jo mi rre, po unë me mu t'ja kisha bo, jo ty se kanë këto edhe ti, po me mu t'ja kisha bo noizin mi mësu një javë ditë. Ajte po, se s'ka rre profesore, ke rre veten, se nuk i mësu, vetë i ki foje. Unë jam e qartë njeri për muzikun, ta kalli njeri, shumë mirë knaj njeri. S'ke mësu, pa paku. Ti pe kallshe, do më thonë ti ku ke e oft. Op njeri. Ani që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hajde prana shtu, nisja pytu shtash, neshe ki muzik, nisja pytu, kallzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pestë e Beethovenit? Simfonia e pestë e Beethovenit është njeri do t'i kallim fitilat e llamës. Kjo është simfonia 4, e pesta është kjo konga mec, a dashni, dashni e vjetër. Kjo është. Për pak! Jo për pak, po për shumë. Po e di kam Gjys. mirë shumë. Hajt për shembull një pyetje tjetër. Ku ki profesorin, pyetu. Prej kohët e ka prejardhjen Beethoveni, kallzoj mësuesit. Beethoveni njeri pi mushtishtet. Në pash Beethoveni prejardhjen pi mushtishtit, Mozarti ku ka i Fushë Kosovës prona, qysh po thotë. Qysh pi mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një e kum një qëtu Naim Abazin kur ka thonë emision kejt këngëtarët e mdhaj vin pi mushtishtit njeri. Oj, le marë dresën Naim Abazi ka pas fjalën për këngëtarët të Kosovës, po hik lagoj, për shka të ka rrej këty, hajt për shka të pas ka rrej. O njeri kur gjo, dole mu pyet me not Ka po ba njeri. njeri, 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 100 herë më thonë njeri, njeri. Shkon ke fjalë kështu. Kur gjo njeri, trend është njeri. Shka është? Trend njeri, o. Po? Op njeri edhe kum dal mu pyet për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu dy hite njeri, kum kall bli kit klasa janë çu tu kcy njeri. A di far atmosfere u bo? Ky maini. Mos skaj, mos kire. Qysh vet ka qit me knu dhe të ka rrej, a? Op njeri. E, pa a ki ditë me knu, a ki kall atmosfera, a knu e në kongë të mira shka? Dy hite njeri kum knu, qysh s'kum knu? Jo, dy hite pra në bolti. Hajt, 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 ngojnë profesori, po të nim të tona din me knu, hajt. Cilën Qështu kongë e ki njeri, knu? a? Po shtu pra, në cilën kongë? Jo, njeri kam emocione këtë gjë edhe këta kejt këngëtar janë. Hes pa ti sa grima emocione, mos më shërdoj, ndash me marrë njotën. Hajt. Që, profesorit, këshyr, hajt, nisja kongët. Kongën e para, po. Po. Vetëm apo m'han, vetëm apo m'han. Unë jam shumë haj, shtëpia jeme s'ka tavan. Vetëm apo m'han, vetëm apo m'han. O dresh, o dresh, o dresh, shkon kjo kongë kështu. Shkon kjo kongë kështu. Këtë njeri është. A e din çfarë seni fort është kitë nëpër klaba janë të elëshu njeri. Me po me kon hit e këndon mamuti. Po kush? Po kush ka njeri mamuti nëpër klaba dhe ti mos vaj gore. Ne e kongën, a ki edhe me kongë tjetër, cilën kongë ke O, bërë me pe knu? vaj u kon he. He, cilën, hajt një, hajt. U, çka e kom bipt mirë, Oke, shumë oke. dim me dritë, Oke. za shumë dim me dritë. Oke. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dritë, zamër shumë dim me dritë. Dredhe! Mos e dredh! Jo, mos e dredh, dredh, të thonë. Shkon kjo kongë, kush e këndon këtë kongë? Uuu. Njeri, Çiljeta e knon, edhe kjo, a din çfarë hiti u kon njeri kur e ka bo me, me, me geti njeri me tingullin e trend. Shumë pa të dhez njeri, edhe nëpër klaba ala e lëshojnë njeri qëtë kongë. Çiljeta? Op. Çiljeta ka knu qit kongë edhe këtë ka knu nesha? Op. E vallahi ky pas afojt. Ja. Unë me pakon për Çiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Ja, ja, ja. Ja, bëngëm. Fifi. Mos më lazrë këtu. Çka e këto kongë u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç lof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajti mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof! Hajt, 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 hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hec. Po ne, Është edhe ajo. danger, shka u danger? Profesor. A profesor është apo? Po. Po, vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetërën onë. Pi për mos e ta? Po. Po. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po jo me kqyr pi kësaj anë, pi pi kësaj anë tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmija. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bo disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkruar këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Beluli thojke, oh, ti unë vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthaj ti për mua je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam nijet se edhe i gabim e ka bon profesor, nashta ishalla jo, nashta është rren. Kam nis se ka hin në klik të baba Starsall. A është e vërteta? A ki bashkëpunu me baba Stars ata? Jo, Si ku. baba. Po ky baba ta Nashta. Starsat për rreth. Po për rrethit. Nështë e vjerova ma vonë. Ky është sikur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shisha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma keq. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, tham, ja, Mahmut Ferati do me kënu Ja. kongën e tunës. Për zotë për! Ja, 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 jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skenën kur shtrihet tuma. Veç po. Ja, ja. Po më duket, po më duket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt ka mërmonin, a të rre nej sa të rre nej, sa të mujt. A, për arsimtar, është për arsimtar do të më ja dhon dorën, do të më ja dhon dorën, se ishte pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, Po. deputete. A ka mundësi vish një pyetje? Seriozisht. Mos o kon edhe koha e bisedimeve, tash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Deshta më ta bën një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, ani, ani, s'ka lidhje, megjithatë. Ta më nuk përgatita me, me të dhoni përgjigje kështu me të vërtet serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata. Hasi ë, hala nuk u bo për silikon. Jo Mitrovica. I nderuar po. aktor, Jo Mitrovica, po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me, me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemën qeverisë teme, unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën. Do të mirë po. Hajde më sheta po. Hajde më. Problem. E kisha një pyetje tjetër.